20 këshilla mbi përmirësimin e familjes. Muhammed Sali El Munejit. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Hyrje. Falënderimi takon Allahut. A e falenderojmë edhe prej ti kërkojmë ndihmë dhe falje. Kërkojmë nga ai që të na mbrojë nga të këqijat e shpirtit edhe veprave tona. Ate që e u dhezon Allahu, s'ka kushë humb dhe ate që e humb, s'ka kushë u dhezon. Dëshmoj se s'ka të adhuruar përveç Allahut, i cili është një i parival, dhe dëshmoj se Muhammedi është të robë dhe i dërguar i ti. Shtëpia është begati. Allahu subhanu e ta ala thot, Allahu ju bëri në shtëpit e juaja preje. I bën këthiri gjatë tefsirit të këtja jeti ka thënë, Allahu subhanu e tala përmend begatit e ti që ja ka dhuruar robit dhe për këtyre begative është edhe shtëpia, që është vend ku banojnë, mbrohen dhe në të cilën kanë shumë dobi. Tefsir e i bënkethirit 4.59 Val, gjdo të thot shtëpia për ne. A nuk është shtëpia vendi ku ham, pim, flem, pushojmë edhe kemi mardhënjët bashkëshortore? A nuk është vendi ku të bojemi me familjen ton A nuk është vendi ku mbrojt gruaja Allah i plotfuqishëm thot Dhe rini në shtëpit tuaja E mos shfaq një bukurin tuaj El Azab 33 Nëse shikojnë gjëndje në njerëzve që nuk kanë shtëpi Të cilet jetojnë rrugve ose në përparqe Ose nëse shikojnë gjëndje në refugjatve Të cilet jetojnë në përkampet të ndryshme Kupton begatin e shtëpisë Gjithashtu kupton në e shtëpis, dhe se qfar që regullimi buron nga mos posedimi i shtëpis, kur digjon dikë duke thënë, nuk kam dhe në qëndrim të saktuar. Një dit flet të këfilani, ditën tjetër në kafeteri, në park ose në bregdet, roba gjithmoni mbaj me vete. Allahu subane u e të he brend prefisit benun nadir, i dënoj duku a markë të begati dhe duke i nëzirë pre shtëpive të tyre a i nga të regon këtë duke thënë. është a i që në dëbimin e par, inzori për shtëpive të tyre, ata nga i tarët e librit të cilët nuk pesuan. Ju nuk menduat sa ata do të dalin, e ata menduan se fortifikatat e tyre do të imbronin për ndëshkimit të Allahut, por Allahu u erdi atyre nga nuk e kishin menduar dhe në zemrat e tyre hodhi frikën, ashtu që me duart e veta, dhe me duar të besimtarve rëzonin shtëpit tyre, pra merë një mësim o ju të zotët e mëndjes. Motive që stimulojnë besimtarin në këtë kujdes në përmisimin e gjëndjes familjare janë disa qështje. Një, mbrojtja e vetë vetës dhe familjes pre zjarit të gjahenemit. Allah subanu wa Ta'ala thot, o ju që besuat, ruani i vetën edhe familjen tuaj pre zjarit, lën djegse të cilit janë njerëzit edhe gurët. Ata zjarrin në mbikëqyrin e ngjit të rrept e të ashpër që nuk e kundërshtojnë Allahun për asgjë, që ai i urdhëron dhe punojnë atë që janë të urdhëruar. Eltari më gjasht. 2. Përgjësia e madhe që ka bariu, përgjësi shtëpis par Allah të subhanu e ta'ala në ditën e gjukimit. I dërguar i Allah të subhanu e ta'ala ka thënë, Allahu i lartësuar do ta pyet çdo bari përgjegjës për tufën që ka patur në, në përgjegjësinë e tij. A e ke ruajtur apo a e ke humbur? Sa që do të pyetet njeriu për anëtarët e shtëpisë vet. Hadithi është Hasan, transmeton Ibn Hibani. 3. Pasi që shtëpia është vendi ku mbrojmë veten, jemi të qetë për të qiave dhe është vendi ku duhet dhejtur muslimani gjatë kohës e fitness, A të herë, duhet të dhënë në rëndësti të denjurit në shtëpi, nga se Muhammedi sallallahu aleyhu e selem ka thënë. Gjenet qoftë për atë, që e mbisunduan sunduan gjuën, e mjaftën shtëpia e vetë dhe për atë që qanë më katin e vetë. A është Hasen, trasmeton të beranju. Muhammedi sallallahu aleyhu e selem ka thënë. Pes gjëra, a i që bën njërën për këtyre, Allah i lartësuar do të asigurojë. 1. Atë që viziton një të sëmur. 2. Atë që del për të luftuar. 3. Atë që hyn tek imami, kryetari për ta ndihmuar dhe madhëruar. Dhe 4. Atë që rinë në shtëpi dhe njerëzit janë në rehat për ti, por edhe i është rehat për njerëzve. Trasmeton Ahmedi Muhamedi sallallahu aleyhi vësallem ka thënë Shpëtimi njeriu dhe gjatë kohës e fitneve është që të rrinë në shtëpi në vetë. Hadithi është sahi, trasmeton i bën e bjasimi në librin e sunnej. Muslimani mund të shetë dobin e kse qështje në kohë të vetëmis, në kohë kur nuk mund të ndryshoj shumë veprat pratikëshia. Në këtë rast, shtëpia i bët vendbanim në cilën e mbron vetëm pre veprës ndaluar dhe shqyqimit ndaluar, gjithashtu mbron familjen e vetë nga lakuriqësia, Kurse fëmijët nga shëqëria e keqe. 4. Njerëzit pjesën më të madhe të kohës së tyre e kalojnë në shtëpi, sidomos kur është shumë nxeht ose shumë ftohtë, kur bie shi, pasi të kryejnë punën pas mësimit e të tjerë dhe për këtë shkak, këtë kohë që kalojnë në shtëpi duhet harxuar në veprat me të cilat është i kënaqur Allahu e jo në gjëra të ndaluara, harame. 5 shtëpia është faktori rëndësishëm për ndërtimin e shoqërisë islame, nga se qeliza kryesore e shoqërisë është shtëpia, familja. Çdo shtëpi është një tull në shoqëri. Nëse këto tulla janë të mira, kjo shoqëri do të bëhet aq e fortë sa që do të qëndron të balar miqve të Allahut, në të do të përhape e mira dhe do të ndaloj e keqja. Prej dukatës e shëndos shtëpjake, mund të dalin burë që do të përmisojnë gjëndin e shëgjëris, mund të dalin thirës shembulor, kërkues të dituris, mu të sinqert, femrat të ndershme, nëna edukatore e të tjerë. Pasi që kjo tem, që nga ka shërënësishme, e shtëpit tona janë për plot gjyra negative, atëherë para shtrohet pëjtja. Cilet janë mjetet për përmisimin e gjëndjes familjare. Përgjigje e kse pëjtje, janë këto këshilla që do t'i përmëndim më poshtë. Lusim Allah në lartësuar që këto këshilla të bëjnë dobi musliman dhe dhe të orientojnë mundin e bive musliman, ka rinjallja e roli të shtëpis dhe shëqëris e tyre. Këto këshilla kanë të bëjnë me dy gjera. Një, arritin e dobis që personifikohet në të urdhëruarit në të mirë dhe dy, lërgimin e dëmeve që personifikohet në ndalim nga vepra të këqia. Përbërja e shtëpis Këshilla e parë ta zgjedhësh grua të në mirë. Allahu subhanahu wa ta'ala thot: "Dhe martoni të pamartuarit dhe robrit e robëreshat që janë të ndershme dhe të ndershëm. Nëse janë të varfër, Allahu i beqaton nga mirësitë e Ti. Allahu është bujari i madh, i gjithdijshëm." Ennur 32. Pronari i shtëpisë duhet të zgjedh grua të mirë, e cila duhet të posëdoi disa kushte të cilat i ka treguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Gruaja martohet për katër gjëra. Për pasurinë e saj, për atë se i takon familje së ndershme, për bukurinë e saj dhe për fenë e saj. Zjedh atë që ka fe të lumshin duart. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Tërbota është kënajsi, kurse kënajsia më e mirë në këtë botë është grua ja e mirë. Trasmeton muslimi. Se cili për jush, le të ketë zemër falemderuese, gju përmendëse që përmenda lonë shumë dhe grua besimtare e cila e ndimon në vepra për ajret. Hadithi është sa i trasmeton Ahmedi Tirmidhiu dhe Ibn Majeja. Në transmitimin tjetër që ndronë, dhe grua të mirë e cila e ndimon në qështjet e kësaj bote dhe në qështjet e fesë, kurse kjo është të sari mëj mirë që posedojnë njerëzit. Hadithi është sa hi trasmeton Behakiu. Mërton një ato të cilat janë të dashura dhe të cilat të lindin, nga se unë do të krenohë me numrin tuaj të madhë në ditën e rinjallis, para të dërguarve të tjerë. Hadithi është sa hi trasmeton Ahmedi. Mërton unë me beqare, sa to japin më shumë fëmi, ka ngoj të ëmbël dhe kënaqen me pak. Trasmetimin tjetër qëndron dhe më pak të radhëtojnë. Hadithi është sa hi të rasmeton i bën gjeja. Ashtu si që është gruaja e mirë, njëra prej katër kënajsive të kësaj bote, ashtu është gruaja e keqe, njëra prej fatkesive të kësaj bote, si që ka thënë i dërguar i Allahu sallallahu Allahu a.s. Prej lumë të rrisë është gruaja e mirë, e cila kur kure shikonë busqesh, ndërsa kur mungon prej saj, je i sigurt në të dhe në pasurin të ndë kurse nga fatkesia është gruaja e cila kur e shikon, të dëshpëron, flet kundra teje, dhe kur mungon për saj, nuk e i sigur në të dhe në pasurin të ndë. A di thjerë sa i, trasmeton i bën hibani. Për balë kësaj, me do e mos duhet të djenjë, për kësaj, Me e duhet të djetë gjëndja i djalit i cili i ofronë vajzës muslimane martes, kurse pëlqimi duhet të ndodhë duke patur parasysh këto kushte. Nëse ju vjen për feje sa i, me moralin edhe fenet të cilit e jeni të knashur, martohuni me të. Nëse nuk e bëni këtë, atër ndodh që rodi dhe që regullimi madhë në tokë. Hadithi është sa i, trasmeton i bën magjeja. Për të gjitha këto që thamë, Duhet pyetur mirë dhe të mblidhen informata të sakta për moralin e djalit, me qëllim që të mos rënohet shtëpia e cila do të duhet të ngrihet me martesën e këtij çifti. Burri mirë dhe gruaja e mirë ndërtojnë shtëpi të mirë, nga se toka e mirë i jep fryte të mira, kurse toka e keqe i jep pak fryte ose nuk jep as pak. Këshilla e dytë. Mundohu ta përmiqësosh gruan. Nëse gruaja është e mirë, atëherë duhet të lavdëruar Allahu për këtë dhunti. Mirë po, nëse ndodhë që gruaja të mos jetë e mirë, atëherë pronari i shtëpisë ka për detyrë që të mundohet të ndikojë pozitivisht në të. Kjo mund të ndodhë në këto raste. 1 Burri është shmartuar me gruaj jo fetare, nga se në kohën e martesës edhe i nuk ka qenë interesuar për regullat fetare. 2 burri është martuar me grua jo fetare, me shpresë se do të përmisohet, ose tre, është martuar nga presion i antarve të shtëpis. Në këto rast e burri duhet mundohet që të ndikoj pozitivisht në grua në vetë. Normalisht, nuk duhet harruar se u është në dorë të Allahut. Allahu është a që u dëzon. Duke unisur nga ky fakt, një begati i prej begative të Allahut ndaj Zekerjasë, është ajo që Allahu e ja gruan e tij dhe e ja përmisuan bashkëshorten e tij. El Enbiya 90. Ky përmisim ka të bëjë edhe me trupin edhe me fenë e saj. Ibn Abbas radiallahu anhu ka thënë: "Ishte sterile, nuk lindte, e pastaj lindi." Kurse Atau radiallahu anhu ka thënë: "Fliste shumë e Allahu e përmisoi." Ti përmendin disa metoda për këshillimin e gruas. 1 duhet dhe në rëndësi për misimit e ibadetit të saj ndaj Allahut. Duhet me nduar që të nëzisësh të kryeve pra të mira me çka do të rritë, me qka do të rritë i besimi. 1. Falja vullnetare 2. Ledzimi kuranit 3. Dhikër Për mëndja Allahot sidomos do mos dhikri caktuar për disa raste dhikri mëngjesit i mbrëmjes paradaljes nga shtëpia e të tjerë. 4. Dhenje të lëmoshës 5. Dhenje të lëmoshës Ledzim të literaturës së pastër nga pikpamja islame. 6. Dëgjimi kasetave me këshilla fetare dhe Kur'an. 7. Shoqërimi me shoqje ndershme, largimi nga vendet e qëndrueshme e të tjerë. Besimi në shtëpi. Këshilla e tretë. Bëje shtëpinë vend kur përmendet Zoti. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Shembuli i shtëpisë, në të cilën përmendet Allahu dhe shtëpisë, në të cilën nuk përmendet Allahu, është sikur shembulli i të gjallit dhe të vdekurit, transmeton Muslimi. Pra me do e mos, do të bërë shtëpin vend ku përmendet Allahu pa marë parasysh lojnë e vikrit, qoftë të dhikër me zemër, me gju ose faljet namazëve, ledzim të kuranit, përkujtim të lëndëve të shëriatit ose ledzim të librave të ndryshëm. Sot si pas adithit të lartë përmendur, shumë shtëpi të muslimande unë gjajnë vareve, nga se në tonë nuk përmendet Allahu. Nga në tjetër, në shtëpi të muslimande sot dëgjohet gjohet muzika, shpifja, përgojimje të tjerë. Shtëpi tona janë për plotë mëkate, si që shpërzirja e burave me gratë, e cja pambules para farefistit që nuk është maherem, ose edhe para fshiut e të tjera si këto. A thua valë si mund të hynë me lekët në këtë shtëpi? Për këtë shkak duhet ngjallur shtëpit tona, duke përmendur Allahun. Këshilla e katërt, bëjini shtëpin tuaj vend adhurimi. Allahu subhanahu wa taala thot: Ne i tha Musait dhe vëllait të tij, ti bëni vend në Egjipt popullit tuaj, shtëpit tuaj e ti bëni kible. E ata e ta falin namazin rregullisht dhe përgëzoi besimtarët. Kible, vend fali e faltore, si dhe vend për kahë këthet falësi për të falur. Junus 87 Ibn bëna radiallahu anu gjatë komentit të këtia jeti ka thënë Janë urderuar që shtëpit e tyre ti bëjnë gjamia Kurse i bën këthiri ka thënë Si që duket e zoti e di më mirë Kur ushtua së provimi nga faraoni dhe populli ti Ungushtuan mundësit Urderuan të fali namaz shumë Si që thotë Allah subanu e tala O ju që keni besuar, kërkoni ndim me durim e me namaz. El Bekare 153 Kurse në hadith të cilin e trasmeton e Budaudi me senet hasen që ndronë. Kër shqetson të ndonjë sen të dërguarin Allah qëllë Allahu Alehu e Selem, a i falte namaz. Tefsiri fësiri i bënkëthirit 4.204 Kjo që tham, si aronë rëndësin e adhurimit në shtëpi, sidomos në kohë kur muslimanët janë të dobetë, e nuk mund të falin haptazi para pabesimtarve. I tjil ka qenë Mirabi, Mirab dhom. I tjil ka qenë Mirabi i Merjemes, të cilin ajo e kishtë të bërvend adhurimi. Allahu Subhanu e Taala për këtë thot. Sa e er që Zekeria hynte në Mirabin e saj, gjente të ka jo u shqime. 37 Asabët radia Allahu anhumë, i japin në rëndësi të madhe faljes në namazit në shtëpi kuptohet namazeve na file dhe suneteve. Një gjithë të tjil argumenton këtë regim. Trasmetohet nga Mahmud ibn Rebi El Ensari, radi anhu se Edban i Maliku i cili ishte sahabi i të dërguarit i Allah, të Allahu cilë Allahu a.s. ishte ensar dhe kishte marrë pies në betejnë e bedrit. Një ditë, shkojt e ki dërguar i Allah, Allahu cilë Allahu a.s. dhe i tha, o i dërguar i Allahu të, Unë jam imam i popullit tim, Mi po më shtopsuar të ashtu që kur bje shqy, lugina që është ndërmjet meje dhe tyre, mbushet me uj dhe për këtë shkak nuk mund të shkoj në gjamin e tyre e të afal në mazin. Kam dëshiro Resulallah që të vishet falesh në shtëpin time, që këtë vënd të bëj vend të falje. I dërguar i Allah, që Allah u Alehu e Selemi tha, do të bëj një gjithë të tjilë, inshallah. I thot, pas dreke e erdhen i dërguar i Allah, që u Alehu dhe bubekri Abu Bekri. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kërkoi leje. E unë i dhash leje për të hyrë në shtëpi. Pasi i hyri në shtëpi, nuk u ul, por tha: "Në cilin vend të shtëpis sa të dëshiron të falem?" Tha bani Dbani, dërtova gishtin në një drejtim të shtëpis. U drejtua ka kibla, mori të këbir dhe filloj të falet, kurse ne i rënditëm safet dhe u falem pas ti. I fali dyre kate, pas ta i dha selam. Trasmeton Buhariu. Ibn bën haqëri duke përmëndur do bitë e këti hadithi ka thënë Në këta hadith ka argument për caktimin e një vendi në shtëpi për të falur Kurse sa e përket në dalimit caktimit vend në gjami Si pas hadithi që trasmeton e Budaudi Ka të bëjnë nëse kjo vepër bëhet me syfajsi Gjithashtu nga kjo hadith mësot se për caktimin një vendi për të falur Nuk konsiderojt vakëf E asë që i vishën në regullet e vakëfit edhe pse quhet mesxhit. Fetul Bari, 1591. Këshilla e pestë: Edukimi fetar në familje. Transmetohet nga Aisha radhiyallahu anha, e cila ka thënë: I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam falte namaz natë, kurse kur fillonte të falte namazin e vitrit thoshte: O Aisha, ngreu dhe falë vitrin. Transmeton Muslimi. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: E më shiroftë Allahu njeri unë i cilin grijet për të falur namaz nate dhe zgjon gruan e ti për të falur, e nësa jo refuzon, e stërpik fytyr në saj me ujë. Hadithi është sahi e trasmeton Ahmedi dhe Budauti. duke e nëzitur edhe gratë të japin sadaka. Nga se kjo vepër e forcon imanin e tyre dhe është vepër në të cilën i dërguar i Allahu cëllë Allahu a.s. Al. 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 kanë zitur duke thënë. Gra, jep një sadaka, nga se kam parë se jeni pjesë më e madhe banorëve të xhehenemit. Transmeton Buhariu. Pra ide vetë mira në këtë kontekst është vendimi i një kutie në të cilën çdo antar i familjes do të vendoste vullnetarisht të holla, të cilat pastaj do të shpërndahen të varfërve ndaj atyre që kanë nevojë. Gjithë kjo shumë me cila të bojt në këtë kuti, do tjetë prona atyre që kanë nevoj. Nëse gjindet në shtëpi dikush që agjiron, ditët e bardha, ditën e 13, 14 dhe 15 të gjdo muaj si pas gjit, të hëndet dhe të ejnë ditën e 9 dhe 10 të muajt muarem, dhe ashures, ditën e rafatit, kjo do tjetë nëzitës që antarët e tjertë familjes të marrin si shembul në jetën e tyre. Këshilla e gjasht, dhe një rëndësi dhikrave dhe suneteve që kanë të bëjnë me shtëpin. Për shumbul, për mëndja laud gjatë hyrjes në shtëpi. Transmeton imam muslimi në sahiju e ti se i dërguar i Allah sallallahu alaihu e selam ka thënë. Kur dhe hy njëri në shtëpi dhe ta përmënd e emrin Allah gjatë hyrjes dhe gjatë ngrënjes, shëjtani u thotë shëjtanve të tjerë. Skenja as vend për të fjetur e as dark për të ngrënë. Kurse nëse hyndë nuk e përmënd e emrin Allah, shëjtani thotë, gjithë të vend për të fjetur, e nëse nuk e përmënd Allah në gjatë ngrënjes, shëjtani thotë, gjithë vend për të fjetur dhe dark për të ngrënë trasmeton imam e medi dhe muslimi. Për mundi Allah gjëtë daljes pre shtëpis, trasmeton e budavudi në sunenin e ti, se i dërguari Allah që lë Allah u ka thënë, kur dhe një riu pre shtëpis dhe thot, Bismillah të vëkeltu alë Allah, wala la haule wa la kue ila bila, me emër të Allahot në Allahun bështetem, as kur s'ka mundësi dhe fort përveç Allahot, i thuet të mjafton. U dhe zove të mjafton kjo nga vështirësitë dhe umbrojtë dhe largohet në këtë rast shejtani nga ky. Kurse shejtani tjetër i thot, ç'mund të bësh njeriu që është i dëzuar, nuk ka vështirësi dhe është i mbrojtur. Hadithi është sahih. Mizvaku Trasmeton imam muslimi në sahihun e ti nga Aisha radiallahu anha e cila ka thënë Kur hynde i dërguar i Allahu cilallahu a.s. në shtëpi, gje e par që bënte ishte përdorimi mizvakut. Këshilla e 7. Leximi pa ndërprerje i surës Bekare në shtëpi me qëllim që të largohet shejtani. Për këtë temë ka disa hadithe. Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Mos i bëni shtëpi edhe një herë dubl, mos shtëpit tuaja varre, nga se shejtani i ikën nga shtëpia në cilën lexohet surja Bekare. Transmeton Muslimi. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Lexoni surën Bekare në shtëpit tuaja, nga se shejtani nuk hynë në atë shtëpi që letëzohet surja bekare, a dithje sahi trasmeton hakimi. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam duke treguar vlerën e dy ajeteve të fundit të surës Bekare dhe ndikimin e tyre në shtëpi ka thënë Allahu i lartësuar ka shkruar librin 2000 vjet para se të krijojë qiellin dhe tokën kurse ai ka qenë në arsh fron dhe i zbriti dy ajete me të cilat përfundoi surën Bekare në atë shtëpi që lexohen këto dy ajete për 3 net shejtani nuk i afrohet. Hadithi është sa i trasmeton të rmidhiju në sa dhe hakimi. Shkencat e shëriatit në shtëpi, këshila e tetë, të mësuarit antarve të shtëpis. Kjo vepër është farës për pronarin e shtëpis edhe a i duhet të realizuar këtë farës në shenë dhe ju e shmërien dhe Allahut e cili thot. O ju që besuat, ruani i veten dhe familjen tuaj prez zjarit, lëndjekse të cilit e janë njerëzit edhe gurët, e tarim gjasht. Në këta jetë bazohet do mos dëshmëria e të mësuarit edhe dukimit të ta antarve të familjes, duke i urdhëruar në të mirë dhe duke i ndaluar nga e kisha. Dëshirojt ju paraqes disa thënje të mufesireve rrëth këtia jeti, që të bëhet me i qartë dhe tyre e pronarit shtëpis. Katadeja e Rahime ka thënë, e i urdhëron që ta respektojnë Allahun dhe i ndalon nga të bërit mëkatë a i vetë letë veprojë urdrat Allahot dhe i urdhërojë antarët e familjes në këto urdhra dhe të ndimojë në realizimin e këtyre urdhrave. Kurse nëse tek ata shendo një mëkat, atëherë duhet i largoj nga ky mëkat dhe ti kritikoj për këtë gjë. Dahaku dhe Mukatili thotë: Muslimani e ka për detyrë që tu mësoj familjes së vet, farefisit dhe shërbëtorëve veprat që u ka bërë obligim Allahu dhe veprat që u ka ndaluar Allahu. Aliu radiallahu anhu ka thënë, mësoni dhe dukoni antarët e familjes, kurse taberi u rahim ulau, ka thënë, dhe tyre kemi tua mësojnë fëmijëve dhe grave tona fenë, dhe pra mira dhe moralin e lartë. Nësi dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar që ti mësojmë robëreshat, atëherë edhe më parsor, do të ishte obligimi ti mësojmë gratë dhe fëmijët tonë. Imam Buhariu në Sahihun e tij ka titulluar një kapitull të tërë, mësimi i burrit dedikuar grave dhe robreshave të tij. Pastaj ka përmendur hadithin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Tre lloj njerëzish kanë nga dy shpërblime, dhe njeriu i cili ka poseduar robresh dhe të cilën e ka edukuar mirë dhe e ka mësuar mirë, pastaj e ka liruar dhe është martuar me të, ky person ka dy shpërblime. Ibn Hajeri Raimullah duke komentuar këtë hadith ka thënë: Titulli i përputhet me hadithin që ka përmendur më poshtë, sa i përket robëreshës me tekst, kurse sa i përket gruas me analogji, pasi që të mësuarit e farefisit të, farefisi të Allahut dhe sunneteve të të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, familjes që janë të lirë është më rëndësishme se të mësuarit e robëreshës. Njëriu duke pasur parasysh se është shumë i zënë me punën e ti, ose me dhe tyra që i ka, mund të arrojë që ta caktoj një kohë në cilin do të cilën do t'ia mësonte familjes së vet çështjet e, e fesë. Mirë po rrugdalje për këtë është saktimi një dit për takim të përgjithshëm shëma antarët e familjes, bile dhe me farefisin fisin më të gjërë, me qëllim mësimi. Të gjithë i informon për këtë takim, kurse prezentimi le të bëti do mosdo për atë që ka dëshirë të jeti pranishëm. Kështu do të praktikonim atë që ka vepruar i dërguar i Allahu, cëllë Allahu a.s. Imam Buhariu, Raimullahu në kaptinën e sahiu të ti, ato caktohet grave një ditë për mësim, për mend të që trasmeton Ebuseid El Hudriu, radiallahu anhu, e cili ka thënë, një ditë, disa gratë dërguarit të Allahu, qëllë Allahu Alehu e Selem, i thënë, burat në të kajluan, në të i kaluan, në cakto një ditë për mësim, i dërguarit Allahu, qëllë Allahu Alehu e, Allah, e Selem, u premtoj një ditë në cilën u takua me to. Në këtë ditë, i këshilloi dhe ur... në këtë ditë i këshilloi dhe i urdhëroi në vepra të mira. Ibn Hajeri Rahimullah ka thënë në transmetimin e Sel ibn Ebiseliut, i cili transmeton nga baba e tij, e ky nga e Burera radhiyallahu anhu qëndron. E dërguar i Allahu sallallahu alaihi wasallam, u tha takimi ynë është tek shtëpia e filanës. Ata erdhën te kjo shtëpi. E dërguar i Allahu sallallahu alaihi wasallam u mbajti fjalim. Ndo shta ndo një ledzu e thot, ja, e ja caktuam një dit për të mësuar dhe informuar familjen mjë po si të fillojmë, që ka të ofrojmë në këto të bime. Si përgjigje i propozojmë një plan program të thjeshtë, në të cilën në mund të mbështetet gjatëmari së mësimeve në këto të bime. Në lëndën e tefsirit, tefsiri i bënsadit, nga këtë tefsir le ndonjë sure dhe komentimin e saj ose ndonjë një dhe komentimin e ti. Në lëndën e hadithit, Riyadu Salihin, librin që përmbledh hadithe. Në çdo tubim lexon disa hadithe me një koment të shkurtër. Për këtë mund të mbështetesh gjithashtu në librin Nuzhetul Muttaqin, i cili përmbledh komentin e këtij libri. Gjithashtu me rëndësi është që ti mësohen gruas disa vendime të fikut, si që janë regullat e pastërtis, regullat e menstruacionit, regullat e namazit, zekatit, agjerimit edhe haqit, nëse ka mundësi të shkojnë në haqë. Duhet mësuar asaj regullat e ngrënjes, pierjes dhe shmbathjes dhe zbukurimit. I duhet mësuar asaj dhjetë regullat e fitres, nëtyrë shmëris, vendimit e shërjatit mbi muzikën, fotografijit e tjerë. Normalisht duhet dhe në rëndësi që këto regulla të meren nga burimet e sakta, si që janë fetvat e djetarve të Abdul Aziz i bënbazit, Mohamed Sali i bën u theminit, dhe djetarve të tjerë që mbështetë në argument pa marë parasysh a janë këto fedva të shkruara ose të incizuara në kaseta. Në këto jyna dhe përkujtimi antarve të familjes në bikone e ligjëratave, që t'i ligjirojmë dietarët edhe kërkuesit e dituris në përgjamia, si dhe përkujtimi antarve të familjes për ditët e saktuara për vizitimin e panajireve të librit nga anë e grave. Normalisht duke pasur parasysh kushtet e e shërjatit. Bëj një bibliotek islame në shtëpinë tënde. Për çështjeve që, që u ndihmojnë anëtarëve të familjes në mësimin e tyre, dhe që ofrojnë rast për ta kuptuar fen mirë dhe për si të vepruar sipas rregullave të shariatit, është bërje një bibliotekë e islame në shtëpi. Së është pa tjetër të jetë e madhe mirë, po më rëndësi është të zgjedhja e mirë e librave dhe vendosje e tyre në vend për shtachëm, në vend që inëzit antarë të familjes për t'i ledzuar. Kjo bibliotekë mund të vendoset në dhomën e ndenjes, në dhomën e fjetjes, në dhomën e mysafirve, me rëndësi është që tjetë një vënd praktik për antarët e familjes. Nga përsosëmëria e bibliotekës, e Allahu donë përsosëmërin, është që biblioteka të përmbaj librat të cilat vlejnë për të studuar lëmit të ndryshme dhe të cilat do të bëjnë dobi fëmijeve në shkollë, por edhe antarëve të tjertë familjes. Kjo bibliotek duhet posedoj libra për të më dhejnë dhe për të vegjël, Gjithashtu është mirë që kjo bibliotek të posedoj libra të cilat u i pëndurat mësafirëve, shokve, fëmijëve, vizituesve të familjes e të tjerë. Pastaj duhet dhe në rëndësi që botimit të jetë tërheqës të jenë përpunuar dhe qenzuruar në aspektin a hadithit. Për të formuar bibliotek shtëpie mund të përfitosh nga panajiret e librit normalisht, pasi që të konsultohesh ma ta që marrim vesh këtë lëmi. Duhe në reguluar librat si pas tematikës me qëllim që të gjendje e librit të duhur në kohën e caktuar. Pas ta mirës që njëri prej antarve të familjes të bëj bibliografin e librave si pas alfabetit edhe bibliografin kronologjike, me qëllim që të letësoj gjetjen e librit të nevojshëm. Normalisht, Pas kësaj që thash, shumica prej për jush do të pyesin për emrat e librave islam që duhet poseduar. Si përgjigje, po i propozoj këto libra. Tefsir, tefsiri i bënkethirit. Autori ka përmendur disa tituj në këtë kapin, njërë po shumica e tyre nuk gjenda në gjunë Shqipe, për këtë dhe nuk janë cituar të gjitha që ka përmendur autori, mirë po si zëvëndësim për këtë mund të propozojnë disa libra që janë për në gjunë tonë. Tefsir komentimi 12 sureve nga tefsiri i Said Kutubit dhe tefsiri i Sures Fatiha nga Ibn Kathiri e të tjerë. Hadith, 8 pjesët e Sahihut Buhariut në gjuhën shqipe. Riyadu Salihin, fjala e bukur, 40 hadithet e Nehuiut, 40 hadithet të Kutsi e të tjerë. Akide, Kitabu Tawi i Abdul Wahhabit. Akide Islame, Muhammed Jamil Zeno, rruga e grupit shpëtuar, Muhammed Jamil Zeno pastrimi trupit dhe shpirtit, Ahmed i bën haqer El Butami, tre themelet i Abdul Wehabit, Fik, Fikusune, Sejit Sebik, Ky libër ka tre vëllime, vëllimi parë është për në gjunë Shqipe, format e namazit i Albanit, agjërimi i i bënu theiminit dhe Mustafa si bajt e të tjera. Hadith Sehihul hihull kelim me tahibi fjala e bukur e Riadu Salihin me komentin e tij Nuzetu Muttekin Sahihul Buhariu e të tjerë. Ekzistojnë edhe disa libra të mirë të autorëve bashkohor, siç janë librat e Said Kutbit, Islami fe ardhmëris, Kjo fe, Shenj në rrugë e të tjerë. Librat e Muhammed Kutbit, siç janë Minhajut Tarbiyat al-Islamiyah, Metodologjia e edukatës islame në dy vëllime. Realiteti ynë bashkohor, shikimi islam i gjendjes së botës bashkohore është duke u përkthyer të tjerë. Këto tituj që u përmendën janë vetëm shembuj, nga se ka shumë libra dhe broshura që janë të dobishme e që nuk i kemi përmendur këtu, nga se nuk kemi hapësir. Mirë po, mbeten detyrë muslimanit që të pyet edhe të konsultohet me dietarët dhe kërkues të diturisë me përvojë për, për libra që ka dëshirë të blej dhe me to të, të mbush bibliotekën e ti shtëpjake. Këshilla e djetë, bën në shtëpi një bibliotek audio kasetash. Kasetafuni mund të përdoret për të mirë ose për të keqe. Mirë për muslimani, duhet ta mendoj se si mund të shfrydzoj këtë mjetë në gjërat me cilat është i kënaqur Allahu. Për të realizuar këtë qëlim, du të bërë një bibliotek audio kasetash e cila do të përmbaj disa kaseta me ledzimet kuranit, disa ligjerata djetarve, o gjallarve dhe hatibëve, Sepse dëgjimi i kasetave, në të cilat është inçizuar ndonjë lexim i ndikueshëm prej imamëve që lexojnë gjatë namazeve, ka ndikim pozitiv tek antarët e familjes. Do të ndikojnë nëpërmjet domethënieve të ajeteve të lexuara. Do të mundsojë që më lehtë t'i mbajnë mend ato ajete që i ndiqojnë, nga shkaku që përsëriten shumë ose do të zëvencojnë dëgjimin e muzikës me dëgjimin e Kuranit, duke mos lejuar që në veshë dhe në gjokset e tyre të përzihet fjala e Rahmanit me fyjet e shejtanit. Kasetat në të cilat gjenden fetvat hoxhallarve ndikojnë në ngritjen e vetdijes fetare tek anëtarët e familjes, të cilët nga këto kaseta mësojnë shumë rregulla dhe vendime të shariatit për të cilat kanë nevojë çdo ditë. Propozojmë që prej kasetave të cilat duhet dëgjuar të jenë kasetat e Shej Abdulaziz i Bëmbazit, Shej Albanit, Shej Muhammed Sali i Bënuthejminit, shej sa li fëhuzanit dhe u gjallarve në fe dhe diturinet të cilve nuk dyshojmë. Muslimani me do e mos duhet i apërëndësi anës nga i cila merë fedvan, nga se kjo fedva është fe dhe për këtë shkak duhet shikuar nga e marin këtë fe. Fedvaja meret nga i që është i mirë, i dhe voqëm, bazojt në hadithet sahije, du nuk është ekstrem në ndonjë me theb, por pason argumentin, është mesatar, asë nuk është rigoros e asë shumë tolerant, Ky është i dishmi, të cilit duhet pyetur, siç thot Allahu subhanahu wa taala. Ai është mëshiruesi. Për këtë pyete ndonjë të informuar. El Furkan 59. Pëse është të nevojshme që të digjohen kasetat e atyre që mundohen të zgjojnë këto met nga gjumi, që mundohen të urdhërojnë të mirë dhe të ndalojnë nga i keqa, nga se kjo ka rëndësi të madhe në ndërtimin e personalitetit të një individi në familjet muslimane. Kasetat të këtij lloji ka shumë dhe janë të përhapura me të madhe, ashtu që s'ka nevojë të përmenden. Në botën e kasetave në një kohë dalin disa emra e pastaj harrohen. Pas një kohe dalin emra të rinj kurse të vjetrit harrohen. Mirë po, në çdo rast është më rëndësish që të mundohemi të dëgjojmë ligjëratat e ligjëruesve në metodat e të cilëve nuk dyshojmë as pak, duke na udhëhequr motoja e dobishmja para të rejës. Gjithashtu kemi vërejtur se kasetat për fëmijë ka ndikim të madh tek fëmijët tanë. Atyre u mësojmë disa sure të vogla të Kuranit, u mësojmë dhikrët e mëngjesit edhe mbrëmjes, e u mësojmë disa regula islame, u mësojmë disa kasitet të dobishme të tjerë. Kasetave duhet bërë raftet të mira dhe duhet vendosur në vend ku do tjetë e letë për dorën, kurse në të një të, një të nko, nuk do tjenë pram famjeve. Kasetat e mira duhet përhapen më të madhe, duke u adhuruar njerëzve ose duke u adhën vetëm për t'i dëgjuarë. Pasi që gruaja shumicën e kohës e kalon në kuzhinë, është mirë që kasetafoni të gjendet në kuzhinë, me qëllim që ajo të shfrytëzojë kohën e vet maksimalisht për përfitimin e diturisë. Këshilla e 11 Ftuar ja njerëzve të mirë dhe dietarëve për t'ju vizituar në shtëpi. Zoti im, më fal mua dhe prindrit e mi, dhe ata që hynë në shtëpinë time duke qenë besimtar dhe besimtarët e besimtarët, ndërsa mizorve, mosua u tjetër pos shkaterimin. Nu 28. Hyrje besimtarve të mirë në shtëpi ja shtonë dritën nurin shtëpis, kurse biseda dhe dialogu me to i mëson në antaret e familjes shumë gjera, se bartësi i parfumit, ose të je parfum që të parfumosësh, ose blenë për ti, ose së paku, nuhatë her të mirë nga i. Dëgjimi i kësaj bisede nga fëmijët vëllezërit, prindërit, grat, pas perdes u bën dobi dhe mësojnë. Pastaj hyrja e të mirit në shtëpinë tënde nuk lë vend për të hyrë keqi. Këshilla e 12. Mësoj vendimet e fesë që kanë të bëjnë me shtëpinë. 1. Falje namazit në shtëpi. I dërguari Allah, Allahu sallallahu alaihi wasallam sa i përket burrit ka thënë: Namazi më i miri një personi është namazi që e fal në shtëpi përveç farzit. Hadith është sa hi trasmeton e Budauti. E sa u përket farzeve, ata duen falur në gjami, përveç nëse ka ndo një arsye. I dërguar i Allahu sallallahu aleyhu e selem ka thënë, namaz i vullnetar që falet në shtëpi, është më i vlefshëm se namaz i vullnetar që falet para njerëzve, është tusi që është vlerë namazit me gjemat në krasim e namazit në vete. Hadith i është sa hi trasmeton i bën e bushejbe. Kurse sa i përket gruas, Më mirë për tësh të që të falet në vende sa më të fshehura, nga si dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, namazi më i mirë i gruas është në brendësi të shtëpisë së saj. Hadithi është sa i transmeton Taberaniu. E le mos bëhet dikush tjetër i mand në shtëpinë e pronarit të shtëpisë dhe të mos ulet në vendin e tij përveç me lejen e tij. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nuk bëhet i mand dikush tjetër në pronën e tij, as që ullet dikush në vendin e pronarit të shtëpis përveç se me lejen e ti. Hadithi e sa i trasmeton të aberanju. Do me thënë askujt nuk i jepet përparsi para pronarit të shtëpis, edhepse musafiri mund të jetë me i ditur se pronarit të shtëpis, ashtu si që nuk i jepet përparsi dikujt në gjami para imamit të gjamis. Gjithashtu nuk lejoj që dikush të ullet në vendin e posaqëm për pronarin e shtëpis. 3. kërkimi i lejes. Allahu subenu e ta'ala thot, O ju që besuat, mos hyni në shtëpi të uaj, pa kërkuar leje dhe pa i përshëndetur njerëzit e saj. Kjo është me mirë për ju në mënyrë që të merë një mësim, por nëse nuk gjeni aty asnje, atër mos hyni në to, dërsa tu jepet të leje, e nëse ju thuet këthe uni, ju pra këthe uni. Kjo është me ndershme për ju, Allahu di që dëgje që veproni ju. E nërë, 27-28. Në shtëpi hyni ka dyër të tyre, El Bekare 189. 4. Leje dhe të hyrja në ato shtëpi që nuk banon askush duke mos kërkuar leje, nësa aty brënda ka diçka të veten si që shtëpia dhoma e caktuar për musafir. Allah subanu e ta ala thot, nuk është për ju ndonjë mëkat nëse hyni në shtëpi të pabanuar, në të cilat keni ndonjë përfitim Allahu e di atë që shfaq një haptas dhe atë që mba një fshehtas. E nërë njëzete nëndë. Nuk është më katë të hysh në shtëpin e farefisit ose e shokve dhe në të shtëpi qelsin e të cilit e posedon, nëse pronar të shtëpis nuk e urej një gjithë atil. Allahu subhanu e talja thotë, nuk është më katë për të verbrin, për të qalin, për të sëmurin, asë për ju vetë, të hanin nga shtëpit tuaja, ose nga shtëpit e tuaj, shtëpitë e nënave tuaja, shtëpitë e xhaxhallarve, të hallave, të dajave tuaja, shtëpitë e tezeve tuaja ose të atyre që ju kanë besuar çelçat e tyre, ose të shtëpitë e miqve tuaj, mund të hani bashkarisht ose veçmas, nuk është mëkat. Enur 61 duhet të urdhërojnë fëmijet e dhe shërbërtorët të mos fute në dhomën e fjetjes e prinderve pa leje në kohën e gjumit. Do më thëmë para namazit sabaut, pas namazit të drekës, ky pushim quhet kajlule, dhe pas namazit të jatsis, me qëllim që të mos shojnë gjire që nuk duhem par. Nëse shikon dhe një send pa dëshirë në këto ko, i falit nga se ata janë prej antarëve të shtëpis, rëndë është t'i ndalosh të qarkulojnë. Allahu Subhanahu wa taala thot, o ju të cilët besuat, ata të cilët i keni në pronsin tuaj, shërbërtoret, dhe ata që nuk kanë arritur moshën e pjekurisë, duhet të kërkojnë leje për jush për të hyrë tek ju. Në tri kohë, para namazit sabahut, në kohën e drekës, kur i hiqni rrobat tuaja për të pushuar dhe pas namazit yatsis, që të tri këto kohë janë kur ju nuk jeni të veshur. Po së tyre trikove nuk është më kata për ju as për ata të vizitoni njëri tjetrin nga sa ata janë në shërbimin tuaj. Kështu Allahua s'jaron argumentet e veta, Allahua është i dishëm, i urt, e nërë pësëdjetetet. Ndëllot që kemi në shtëpi të huaja paleje, Muhammedis e l'Allahua leo e selem ka thënë, nësa ti që shikon në shtëpi të huaj paleje, janë dzjerin syrin. Për këtë vepër, nuk ka as gjek pagim e as dënim. Hadithi është sa i, trasmeton Ahmedi, Ndalohet dalja ose nxjerrja e gruas me divorc kthyes nga shtëpia derisa ti kaloj i deti. Allahu subhanahu wa taala thot: O lajmëtar, kur ti lëshoni shkurorzoni gratë, lëshoni ato në vigjilje të fillimit të pritjes së tyre, në kohën e pastërtisë së tyre dhe në kohën e pritjes. Mbani mend mirë keni frikë Allahun, Zotit tuaj dhe mos i nxirrni ato prej shtëpive të tyre, edhe ata të mos dalin pos nëse bëjnë ndë një vepër të keqe, të vërtetuar amoralitet. Këto janë kufi të Allahut, e kush del jashtë kufive të Allahut, a i ka dëmtuar vetë vetën, ti nuk e di, pas asaj mund të jep diçka rishtazi. E talak një E lejohet burin të lërgohet për shtëpisë e grua së vetë, ose duke dalur për shtëpisë nësa jo nuk e respekton. Sa e përkit lërgimit për saj, Duke mbetur në shtëpi, argumenti është a jetë kurënorë, madje lërgoni nga shtrati, e nisa 34. Kurse sa i takon lërgimit nga shtëpi, argument për këtë veprë është vepre të dërguarit a lau cëllë a lau a e selem, i cili u lërgua për grave të veta, doli jashtë shtëpi së tyre, sa që edhe hante dhe pinte jashtë shtëpije. Asmeton, buhariju, mos fle vetëm në shtëpi. Trasmetot nga i Bonomeri, radiallahu anhu, i cili ka thënë se, i dërguar i allaut, selallahu alehu e ka ndaluar vetmin, të flej një riu vet, ose të udhëtoj vet. Hadithi është sa i, trasmeton Ahmedi. I dërguar i allaut, selallahu alehu e ka ndaluar vetmin nga se në vetmin një riu ndihet i vetmuar, i dëshpëruar dhe i zymt. Kër një riu është vet, let mund të sulmoj armiku ose ndonjë vjedhës, ose mund së të sëmuret e shoqërimi i shokut, mund t'i ndimoj që të mbrojt nga armiku, vjedhësi, ose t'i ndimoj në rast së mundje. Nuk lejot të flesh në tavan të shtëpis, i cili nuk ka murë për rreth, me qëllim që të mos biesh. I dërguar i Allah, se lëllahu aleyhu e selem ka thënë, Për atë që flinë në tavan vend të shtëpis, nuk ka mure, askush nuk përgjigjet për të. Hadithi është sa i trasmeton e Budauti i dërguar i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam këtë vepër nga se njeriu duke fjetur mund të rrotullohet nëse është në tavan që s'ka mure, të cilet e pengojnë nga rënja, mund të bie poshtë edhe të vdes. E në këtë rast, askush nuk përgjigjet për të, ose me këtë vepër ka dalur nga mbrojtja e Allahut, nga se nuk i ka marr parasysh arsyet shkaqet që, që mbrojnë nga kjo rënje. 12. Macja e shtëpis nuk i bën pis enët ose ushqimin në tyre transmetohet nga Abdullah ibn Ebi Katadjeja, i cili kishte vendosur pjatën në ujë që të merr abdes babajti. i ti. Mirë po në të ndërkohë nga kjo pjatë, pi ujë macja. A i mori abdes nga kjo ujë? Disa i than, o i bukatade, në këtu uj piu macja. E bukatade tha, kam dëgjuar të dërguar i në laut se lë lau alio e selem duke thënë. Macet janë pri antarve të familjes dhe janë pri atyre që i sharkulojnë shpesh të kjo. Në të rasmetim tjetër që Ajo nuk është e papastër, ajo është prej atyre që qarkullojnë shpesh në mesin tuaj.